Jemi rikthyer në studio, Ana Vuksani, ekspert e ushqimit pedagoge, është bashkuar me mua në studio për të diskutuar mbi inspektimet që pritet të kryhen nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit. Profesore, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Kënaqësi. Si pas një udhëzimi të publikuar nga Ministria e Bujqësisë, bëhet me dije se përgjatë këtij viti do të ushtrohen kontrole në 23.000 operator të biznesit ushqimor që ka të bëjnë me prodhimin primar, për përpunimin dhe shpërndarjen. Është thënë që ky është një inspektim që kryetërisht azi te këto operator. Ju si e gjykoni, pasi kur kemi të bëjnë me ushqimin dhe sigurinë ushqimore, pa diskutim pyetja që shtrohet është a mjafton kjo? Atëherë, së pari, është shumë e rëndësishme që kemi një plan me bazë risku. Ajo që nuk është e vërtet dhe që duhet sqaruar konsumatori, është që nuk është një plan si që është publikuar në media që është bërë për herë të parë. Ky është një plan që ka filluar që nga 2015 dhe vjet për herë të parë është futur dhe një indikator tjetër, që është indikatori i historiku të biznesit, pra nëse ka penalitete gjatë viteve të fundit. Tani nuk jemi të qartë, se nuk është e shpjeguar, se sa ka qenë kjo fasha ose kjo koha, pra 3 vjet apo 5 vjet, në të cilën është marrë historiku i biznesit. Gjithsesi, pra bëhet vlerësimi dhe do të kryen inspektime mbi bazën e historikut të biznesit? Jo vetëm mbi bazën, ka dhe indikator të tjerë, por nuk është bërë për herë të parë shtuar historiku si vjet, sepse në fakt ka qenë, ka filluar dhe vjet dhe për herë të parë është futur dhe ky indikator me mbështetje në një projekti të Bashkimit Evropian. Pra ky është viti i dytë dhe ajo që po shohim pra nuk ka një risi tek plani. Përkundrazi, unë mendoj që ka disa gjëra që duhet ishte bërë një vlerësim më i mirë. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka një drejtori të tërë të vlerësimit të riskut. Pra, 4 sektor që duhet të vlerësoj riskun në mënyrë që kontrolet zyrtare të adresojnë qartë pikërisht ku janë problemet më të mëdhaja. Pra, cilat nga filierat ka pasur më shumë probleme vitin e kaluar? Pra, cilat nga produktet kanë qenë më problematike? Gjë të cilën unë nuk e shoh në këtë plan, nuk e shikoj. Dhe për ta parë këtë, po marrim disa, për ta ilustruar, po marrim disa shembuj. Jo më largë se jo vjet, po në dhjetor, nga emisioni alert, gjithmonë nga mediat, pam që vaji ulirit doli me mbetje pesticidesh mbi norm, nuk ishte vetëm mbi norm mbetja e pesticideve, po kishte edhe pesticide të cilat ishin jashtë listës së miratuar që lejohen të tregtohen në vendin ton, dhe unë shoh që vaji ulirit ka 94 subjekte dhe kategorizimi është përpunim, prodhim dhe paketimi vajit ullirit, dhe ky është shpalur me risk të mesëm, dhe risku i mesëm si pas kategorizimit është vetëm një herë në vit. Pra, është vetëm një herë në vit. Po e njëjta gjë, pra ky është me risk shumë të lartë dhe risku ishte në dhjetor, sepse do të thotë që... Pra, për ta kuptuar, kemi të bëjmë me vajin e ullirit që një vit më parë ka rezultuar me mbetje pesticidesh. Por, si pas udhëzimit të hartuar nga Ministria e Bujqësisë dhe Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, vihet në dukje apo kategorizohet si përmarjet që prodhojnë vaj ulliri, janë konsideruar me risk të mesëm. Të mesëm. Dhe janë përfshirë në listën e kontrolit që do të kryet nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, pra lista inspektimeve, janë përfshirë 94 subjekte. Po, ju gjykoni që për shkak të alertit dhe situatës së krijuar një vit më parë, pra të raportuar edhe në media, gjykoni që duke që se ka rezultuar me mbetje të lartë pesticidesh mbi normativën e Bashkimit Evropian, të kishte apo të klasifikohej me risk të lartë në mënyrë që të kishte një shtrirje më të madhe të inspektimeve sa i takon cilësisë vajit të ullirit, por edhe të kontroleve që kryhen. Sepse niveli i riskut i mesëm, i lartë, i mesëm, po, ta sqarojmë këtë gjë, çfarë do të thotë, po. Pikërisht frekuencën e kontroleve. Pra, sa herë do t'i nënshtrohet kontrollit nga autoriteti, në këtë rast takuaj autoriteti përkatës, një stabiliment apo një operator i biznesit ushqimor. Në këtë rast, dhe pse kishim të problematik shumë të madhe, sepse e diku është problemi. Problemi është që ne vjet kishim mungesë të vajit ullirit, po vitin e kaluar kishim biprodhim. Dhe kjo rriti kërkesat për eksport. Në këtë mënyrë, duke u bërë dhe analizat, nuk u bën në Shqipëri, u bën në Itali, dhe ishin analiza që element për tej pjesës mbetjeve të pesticideve kishte edhe komponente të tjerë që nuk ishin analizuar asnjëherë në Shqipëri. Kjo do komprometoj dhe eksportet tona që mezi i kemi.
sepse bëja është shumë e ndjeshme. Kohët e fundit ju keni dëgjuar që dhe vaji italian në 40% në Amerikë nga FDA-ja kanë nxjerr 40% e vajit italian nuk plotësonte standardet. Pra kur flasim për shtetin italian, atëherë me gjithë të problematik që ne kemi, si mundet që këto që kanë rezultuar me risk të lartë, ti nënshtrojnë kontrollit vetëm një herë në vit? Pra, a do jemi... Se kjo parashikohet për ato biznese ushqimore të cilat janë klasifikuar me risk të mesëm. Po, pra, përpunimi, kategorizimi të gjitha këtyre është prodhim, përpunim dhe paketim i vajit ullirit. Janë gjithsej 94 subjekte që janë kategorizuar me risk mesatar. Pra, risku mesatar është një herë në vit. Por risku i lartë, sepse janë 1635 operator. Sepse kemi dy kategorizime të ndryshme. Tek operatorët e biznesit ushqimor, risku i lartë është 3 herë në vit, ose 1 herë në 4 muaj. Risku i mesëm është 1 herë në vit për produktet e përgjithshme, ndërsa për produktet që janë gati për konsum, pra pizzeritë, restorantet, këto e kanë 2 herë, janë shpallur, do më thënë 2 herë në vit. Gjithashtu, vetëm këto, vetëm kjo kategori. Megjithatë, edhe meqense jemi te kjo kategoria, edhe pse për shembull, marrim byrektoret, pjesën e kreperit, pjesën kushiten, të gjitha këto që ne i marrim në dorë, suflaqet, hamburgerat, të gjitha, në bazë të këtij plani do kontrollohen vetëm një herë janë shpallur pjesa më e madhe me risk të ulët dhe vetëm pse janë produkte gati për konsum, do bëhet dy herë, pra një herë në 9 muaj, se kompanitë të shpallura me risk të ulët, që është numri më i madh, do të kontrollohen vetëm një herë në 18 muaj ose një herë në një vit e gjysmë. Pra çfarë? Janë gati 13273 operator që janë klasifikuar me risk të ulët. Me risk të ulët. Dhe përveç këtyre që janë gati për konsum, të gjitha të tjerat i bie që do të kontrollohen një herë në 18 muaj. Pra, jo vetëm që ti nuk mund të parandalon, sepse ti duke përcaktuar riskun, pra duke bërë një vlerësim riskut, ti përcakton ku janë faktikisht problematikat. Pra, ne dueshim që në bazë të ligjit, për para se specialistët të shikonin këtë planin, duhet që në fakt ne të kishim një raport vjetor, publik, të AKU-s, për punën e kryer gjatë vitit kaluar. Është detyrim ligjore, përcakton ligji ushqimit. Dhe në bazë të këtij raporti publik, ne duhet të dinim kush ishin produktet më me risk, ku ishin problemet më të mëdhaja, cilat kanë qenë filierat, pra ka qenë qumshti, ka qenë mishi, kanë qenë pesticidet, pra ku e kemi ne problemin. Dhe pikërisht mendoni që nuk është bërë një vlerësim i tillë? Jo, nuk është bërë. Sepse un këtu nuk shoh asnjë, në qoftë se juve doni shifra, un po ju jap disa shifra. Për shembull, kemi stabilimente të standardizimit të paketimit të peshkut. Këto janë me risk të mesëm. Janë me risk të mesëm dhe këto do të kontrollohen një herë në vit. Ajo që mua është shqetësuese, ne në fakt Shqipëria produkte me origjinë shtazore eksporton në BE vetëm produktet e peshkut dhe vezë të klasit B. Pra vezët e klasit B janë ato që nuk përdoren për konsum, po për përpunim. Dhe këto stabilimente që kanë marrë një numër CE, pra që eksportojnë në BE, janë të detyruar e kanë detyrim, është edhe në këtë plan, që të kontrollohen, të nënshtrohen kontrollit dhe procesit të analizimit një herë në muaj. Përndryshe, BE-ja nuk e pranon këtë produkt të peshkut. Pra BE-ja për produktet që do shkojnë në BE, e ke detyrim dhe është e parashikuar në këtë plan, të kontrollohen një herë në vit, ndërsa ne, për produktet që kemi ne standardizim paketim, do të kontrollojmë... Po të farë më cilë kjo, fakti që nuk është marë parasysh kjo kërkes nga vëndet e bashkimit evropian. Atëhere, kjo nuk është marë... Farë më cilë, mund cilë blokim të këtyre produkteve? Urdëro? Mund të cilë blokim të këtyre produkteve? Jo, nuk cilë blokim, sepse zbatohet, plani është i parashikuar dhe drejtorit rajonale janë të detyruar ata zbatojnë këtë plan. Ne nuk e kemi se sa është zbatuar vitin e kaluar, sepse vazhdimisht plani nuk zbatohet në masën 100%. Dhe ato të BE-s nuk e pranojnë në qoftë se nuk ka një certifikat dhe i nënshtrohen sepse vijnë të kontrollon FVO-ja, pra ke auditin europian, që vjen e kontrollon realisht janë kryer respektimet apo jo. Pra për produktet e veta, komuniteti europian e do kontrolli një herë në muaj dhe për vetë riskun që paraqisin produktet me origjinë shtazore. Tërsa në Shqipëri, pikërisht të produkte, ne i kemi një herë në vit. Kemi tjetër, tregtimi peshkut. Po? Tregtimi peshkut, me pas, nga 196 subjekte gjithsej, 118
janë shpallur me risk, janë kategorizuar me risk të ulët, që do të thotë që dyqanet e tregtimit të peshkut do të kontrollojnë një herë në 18 muaj. Pra, një produkt që ka rrezik shmëri për duke u nisur jo vetëm nga si të thuash koha, por nga do një regjim termik të caktuar. Vetë produktet me urgjinë shtazore nga vetë produkti janë më të rrezikshme sepse përmbajnë kankerkesa mikrologjike e tjerë e tjerë. Po ashtu kemi tregtimin e mishit. Kemi rreth 300 subjekte që janë kategorizuar për të kontroluar një herë në 18 muaj. Pra, gjithë kjo për cilës mundjeve zonotike, nëse janë therur në thertore se dyqani i mishit, ty të shikon dhe nëse jesh nështruar procesit, antemortum, postmortum, është therur në një zyrtar, në një thertore zyrtare dhe ka kontroluar veterineri për para se kjo mishit të dali në treg. Pra, dyqanet e mishit, rreth 300 prej tyre, janë shpallur me risk të ullët që do të kontrolojnë një herë në një vit e gjysëm. Tani, për ta kuptuar, zonja Vuksani, ju e keni me frekuencën e inspektimeve, mendoni që, apo me kategorizimin e tyre? Jo, do thot, kategorizimi... Do duhej që për produktet caktuara, për operator të caktuar biznesit, kishte më tepër një frekuencë, le themi, më të lartë inspektimesh vjetore, duke marë parasysh nivelin e risku që ato kanë? Pra, ne, kur themi vlerësim risku, nuk bëhet vlerësim risku vetëm bi historiku, nëse ky subjekt ka marrë job apo jo, kategorizimi si pas nivelit të shpërndarjes, nivelit të prodhimit, sasist pra, por ne duhet të shikonim pra pikërisht analizimin, që ky produkt, ku i kemi problemet më të mëdha, atëherë kemi këtë që ne kemi folur vazhdimisht për vajin e palmës, dhe shikoj që produktet me bazë brumi, biskota, makarona, kadaif, etjere, etjere, janë gjithsej, do më thënë nga këto, që përdoret vaj palmës, nga këto 640 do kontrollojnë një herë në vit, dhe 61 të tjera do kontrollojnë një herë në një vit e gjysëm. Pra, e kuptoni se çfarë mund të parandalojmë, se çfarë vlerësimi risku, këtu ka dy momente. Në qoftë se ne nuk kemi njerëz, pra, ne nuk kemi burime njerëzore, kemi numër inspektorësh të kufizuar, ne duhet shtojmë numrin e inspektimeve në mënyrë të tillë që të shtojmë, si të thuash, frekuencën e kontroleve. Pra, në qoftë se e kemi, riskun e mesëm me gjithë këto probleme që ne kemi një herë në vit, mund ta bëjmë dy herë në vit, një herë në 6 muaj. Pra, në këtë emision kemi qënë pra përsëri që kemi folur për mbetjen e pesticidave në fruta perime. Dhe plani i pesticideve, këtu ka një plan monitorimit të analizimit të fruta perimeve. Edhe këj plan unë shikoj problemet e veta. Pra, nuk e di se mbi ç'bazë janë marrë disa produkte, janë vendosur disa të tjera jo. Dhe thuhet... Të mbetemi pak këtu. Gjykoni që duhet ishte më e gjërë kjo listë, le themi, operatorësh apo biznesës që duhet ishin në mbikëqyrje nga ana autoritetit kombëtar të ushqimit. Pra, çfarë është lënë jashtë që në gjykimin tuaj paraqet risk të lartë dhe ka nevojë që të mbahet dhe të mbahet në monitorim dhe të mbahet në mbikëqyrje? Atëherë, subjektet janë të gjitha këtu. Kategorizimi është bërë, kategorizimi nuk e bëjmë, bëhet në bazë të prodhimit, produktit, ka disa indikator që është në rregull. Frekuenca e kontrolleve nuk i përshtatet, pra nuk është në bazë të një vlerësimi të risku të mirëfillt, duke parë problematikat që edhe nga kjo studio ne i kemi diskutuar vazhdimisht. Pra duhej që këtu nuk flitet për vlerësim risku. Dhe unë po ju marë një gjë tjetër. Ne kemi folur vazhdimisht për mbetjet e pesticideve në fruta perime. Pra, vazhdimisht mediat e kanë ngritur, ka qenë problem që kanë dikuar sepse vikard nga rasvi. Janë kthyer eksportet tona si rezultat i normës maksimale të lejuar mbi normë, pra ka pasur mbi direktivat. Eksakt. Dhe unë shikoj këtu fruta perime, është bërë një analizë dhe këtu nuk e di vlerësimi i riskut mbi çfarë kriteresh është bërë, sepse është për shembull brokoli, por nuk është lule lakra. Është mandarina, por nuk është portokalli. Nuk janë fare as preshi, as qep të njoma, që janë sezonale, që ne i prekim, pra mungojnë një pjesë e madhe produktesh. Dhe në këtë plan nuk është thënë, pse janë pikërisht këto? Pra, kush kanë qënë vjetë, kush kanë rezultuar produktet me risk më të lartë? Dhe këto produkte që janë me risk më të lartë, duhet ishin analizuar shumë. Cilat kanë qënë qarqet ku ka qënë problemi me i math. Dhe pikërisht në ato qarqet duhet marë më shumë analizë. Pra nuk është bërë një korelacioni drejt, pavarësisht kategorizimit, me frekuencën e kontroleve. Pra frekuenca e kontroleve për kategorit të cilat unë i theksova, nuk e di kush ka qënë arsyeja që janë shpalur me risk të ullët apo me risk të mesëm. Sepse risk të ullët, thamë, është një herë në 18 muaj,
vetëm ato që janë për konsum direkt, dhe tjetra është një herë në vit. Pra, çfarë parandalimi mund të sjellim ne, kur një operator i biznesit ushqimor i nështrohet kontrollit zyrtar vetëm një herë në vit. Ju ndalët e këvaj u lirë që në nisjen fakt të bisedës tonë, dhe përmëndët që do t'jen 94 subjekte operator përpunues që do të mbikqyren apo inspektohen nga në autoritetit kombëtar të ushqimit. Ne dim që këtë vit, pra vitin që shkoj dhe këtë vit ka një rënje të sasisë së vaj të u lirë të produar. Mendoni që në një farë mënyrë është abuzuar dhe ka pikpyetje mbi cilësinë e tij? Atëre, problemi i madh... Nisur edhe nga përvoja, gjithmonë. Exact. Problemi madh deri dje ne kemi diskutuar për cilësinë e vajit të ullirit, që t'jemi fair me njëri tjetrin, dhe kemi thënë nëse ky është extra virgine, apo më keq akoma është një vaj i përzier që na shitet si vaj ulliri, apo në rastet më të këqija është falsifikuar, është një vaj tjetër, por janë shtuar aromatizues, ngjyrues, dhe na është tregtuar si vaj që ky është mashtrim ushqimor, por nuk po e diskutoj. Deri dje ne kemi diskutuar çështje cilësie, nëse është extra virgine, virgine apo ky lloj vaj. Me analizat e fundit, sepse ne nuk në Shqipëri, ajo që kemi folur, problemi më i madh i zbatimit të këtij planit, se do flasim dhe për analizat. Problemi tjetër më i madh janë analizat. Dhe problemi që ka ky plan, nuk janë parashikuar fare analiza për mbetjen e pesticideve të vajit të ullirit. Pra, edhe pse të gjitha analizat që more vjet dolën me shumë probleme, si vjet nuk është parashikuar fare. Pra, nuk kemi më probleme me cilësinë, tani kemi probleme me sigurinë. Pra, unë si konsumator, se cilësia është një mekanizëm i tregut të lirë dhe ka të tjera, pra ka karakteristika të tjera që të quhet cilësor. Unë si konsumator duhet që të garantohem për sigurinë e produktit. Dhe vaji i ullirit me mbetje pesticidesh nuk është, jo vetëm që nuk është produkt i sigurt, por është një produkt që shkakton probleme shumë të mëdha në shëndetin e njerëzit. Pra nuk parashikohen që të ushtrohen kontrole sa i takon sigurisë së këtij produkti. Atëherë këto do ushtrohen kontrole, por kontrolli nuk mbaron vetëm me kontrollin se si e kryen kushtet higjienosanitare, gjurmëshmëria sapi. Kontrollet duhen, si të thuash, përfundojnë edhe me marrjen e mostrës dhe analizimin e produktit. Pra, për herë të parë në vjet kuptuam që produktet tona të vajit të ullirit, jo vetëm që kemi të bëjmë me cilësinë apo me mashtrimin, por kam probleme dhe me sigurinë, kam mbetje pesticidesh, dhe kjo është e patolerueshme, sepse shkakton probleme në shëndetin e njeriut. Dhe vaji i ullirit është problem, sepse... Rizikohemi ne që të përsëritet kjo histori? Përderisa ne nuk bëjmë analiza, përderisa këta nuk e kanë në këtë plan, nuk është quajtur me risk dhe nuk janë parashikuar analiza pikërisht për këtë, atëherë ç'mund të themi? Dhe e fundit po, ku duhet ndalem ka të bëjmë me pasyrimin e këtyre të dhënave. Kemi të bëjmë me mungesë transparencë, çfarë ndodh me të gjitha dhënat që dalin nga këto inspektime të kryera nga autoriteti kombëtar i ushqimit? A raportohen dhe publikohen ato tek portali i inspektime që është ngritur prej 2018-ës? Atëherë, çdo inspektor aktualisht procedura bëhet nëpërmjet e inspektimit. Bëhet nëpërmjet portalit e inspektimit që të gjitha gjetjet hidhen atje. Pasqyrohet, ndodh gjetje. Pasqyrohen në proces verbal. Por ne si konsumator nuk kemi akses në këtë sistem. Ne marrim informacion vetëm nëpërmjet asaj që na jep autoriteti kombëtar i ushqimit. Dhe autoriteti kombëtar i ushqimit na jep të dhëna ato që i duken të arsyeshme, dhe asnjëherë, as në kuadër të transparencës që e ka me ligj, që duhet të na japi emrin e subjektit apo të produktit që ka rezultuar me risk, me një risk potencial për jetën, në mënyrë që ne të kemi mundësi të përzgjedhim në treg produktet të caktuar. Tashmangim. Kjo nuk na jepet asnjëherë. Ajo që doja të shtoja te ky plani. Ky plan është i parealizueshëm për mendimin tim, edhe me gjithë problemet që ka në hartim dhe në vlerësim risku, sepse këtu ne nuk kemi kapacitete laboratorike dhe këtu kemi vetëm në miliona produkte, ne kemi vetëm 550 analiza në vit për kontaminantët. E di që janë kontaminantët? Janë dioksinat, nitratet,
mykotoksinat, metalet e rënda, pra në miliona produkte, këtë gam kaq të madhe analizash, që dhe këto kanë derivatet e veta, pra nuk mykotoksinat dajnë aflatoksin e tjere tjere, metalet e rënda janë bakri, nikeli e tjere tjere tjere. Ne do të arrim që të ne do të arrim në të gjithë vitin kemi vetëm 550 në miliona 550. Produkte. Nuk kemi fare analiza të parashikuara për ngjyrusit, nuk kemi analiza për mbetjet e pesticideve jo në fruta perime, por në produktet që derivojnë nga fruta perime, si në rastin e vajullirit, nuk kemi dhe fare analiza që ne e dim për vajin e palmës, që vaji i palmës është një produkt që nuk është vetëm që ai po cunon produktin, pra e kemi thënë dhe në këtë studio që një produkt me origjinë shtazore, pra qumshti, djathi, djathi kaçkavall, gjiza, nuk quhen më djath dhe këto emërtime, por janë produkte të përbëra. Dhe ne nuk jemi në gjendje sepse s'kemi kapacitete laboratorike për të verifikuar nëse është produkti përbër apo djath. Pra, ne që në nisje blejmë një produkt të cilin paguajmë për një produkt që nuk është ai lloj produkti. Por dhe në rastin kur disa nga operatorët e biznesit, falë dhe punës autoriteteve, e shënojnë vajin e palmës, nuk ka analiza për të parë, sepse i suvi vetëm nëse e detekton. Nëse kanë respektuar normativën apo jo. Exakt. Pra, këtu janë probleme shumë të mdaja, dhe unë mendoj që ky plan nuk do t'i zgjidhi problemet. Tjetër, farmacit bujësore që ka një, ju e dini sa është folur, më shumë se gjysma e farmacive bujësore, 222 prej tyre, janë shpallur me risk të ullet. Pra, një farmaci bujësore me gjithë të produkte që qarkullojnë jashtë liste, kontraband, që unë zdi ta them, të kontrollojmë vetëm një herë në vit. Çfarë mund parandalohet ose çfarë mund të arrim nëpërmjet këtyre kontrolleve? E qartë. Dhe me këtë pikë pyetje le ta mbyllim kështu, sepse duket që është e qartë edhe përgjigja që do të ketë apo që ka. Zonja Vuksani, unë ju falenderoj, kënaqësi që ishit me ne në emision. Faleminderit juve. Kemi mbërritur në fund të emisionit edhe për ditën e sotme. Ju le takim nesër në orën 12:00. Mirupafshim.